Një reagim pas padisë një ditën e parë në prokurorinë nga fermierët në Vaudejës për abuzimet me subvencionet e naftës, ka bërë edhe drejtori rajonal i bujqësisë në Shkodër Pierin Spathar. Lista e përfituesve të naftës për qarkun Shkodër dhe bashkinë e Vaudejës është e disponueshme në çdo moment në zyrat e agjencisë rajonale të ekstensionit bujqësor Shkodër. Për qarkun Shkodër kemi 1207 aplikime fituese, 365 prej të cilave janë vetëm në bashkinë e Vaudejës. Deri tani janë dorëzuar 1168 karta me një sasi prej më shumë se 417.000 litrë naftë, afër 200.000 litrë naftë janë vetëm në bashkinë e Vaudejës. Shtojmë se disa nga pretenduesit për shkeljen në procesin e shpërndarjes së naftës janë përfitues vetë ata të skemës kombëtare të naftë. Pas shpalljes fituesve, fermerët lajmërohen nëpërmjet sistemit të e-Albania nëpërmjet adresës së emailit dhe numrit të telefonit me të cilin ata kanë aplikuar. Drejtori Spathari tha se po bëhen shumë verifikime në terren për të mos lejuar asnjë abuzim të mundshëm. Verifikimi vazhdon dhe përgjithësia bie mbi ata që sepse nafta vazhdon në bazën e vetë deklarimit të fermerëve. Por ka raste që ka të drejtë të marr tokë me qera personave që janë jashtë shtetit dhe ky fenomen për mua është një gjë e mirë sepse një tokë që punohet duhet të përfitojë naftë. Edhe pse personi nuk ndodh tokë, ka dhënë tokën me qera dhe është një zgjidhje shumë e mirë. Mund të them vërtetën, vetë pozicioni i punës time nuk është politik. Unë mbroj fermert dhe punojësit e ekstensionit bujqësor Shkodër, të cilët janë të detyruar të japin asistencë teknike, të japin kontributin e tyre maksimal në shpejtësinë e aplikimit, si në skemat mbështetëse nga qeveria, ashtu edhe tek i parti dhe fondet e bashkimit evropian. Drejtori Spathari këtë reagim e bëri nga fshati Kosmaçi në Vaudejës, në një prej fermave që ka përfituar subvencionin e naftës falas, ndërsa shoqëroi edhe nga një numër të tjerë fermerësh përfitues të naftës falas në atë zonë.